A ka pas një rast që ka ndodhë lindje në një vend të pazakont? Po. Ku, për shembull? Po në Kerr. Në Kerr? Në Kerr. Ka rasti që ajo konë lindja e fundit e jemja. A po, okej. Se dhe nuk e prunë vendimin mos me lindë, me thonë. Lindore jo, po edhe kështu mos me ndimu jashtë lindores. Erdh një grue lindja parë ishte edhe mjeku po thot me qu për vraj, edhe po më thot ti me hypë në kerr me shku, po thash në shkojnë të tjera se kishte më nipi ditë lindjen, kisha me ardhën Fushë-Kosovë, ah, qatë nip e kisha. Tha jo, jo, se këto s'po shkojnë edhe ti din mu gjithë, ma mirë ta shko ti. Edhe veç e kalum Preshevën, Bujanovcin, mes Vrajës dhe Bujanovcit, lindi, kerri tu ecë në Lester, dimën, ftoft, lindja e parë, e linda, e heka placentën, ja dhash injeksionin, e, e pshtjella bebën, e shtina qështu në xhempere, me nxe, se s'kisha qebe, edhe mrrina në Vrajë, kur dolën ato krejt, se mjeku e lajmërojke, ginekologu, doktor Branki lajmërojke që po vjen mamia Ikballe me një paciente që ka linë rrugë, e dolën ata kur më panë mu, e tha, na i heke gajlen, u tha, teja, po e deshë se edhe unë i kry mirë, pa probleme. Një fat shumë i mirë për edhe për zonjën, edhe për, po, e morën. Foshnjan.